Pressione të të mëshme ka fuqinave të jashme. Edhe neve në 79 ishim shumë gat e shumë afër me rëzu qeverinë e Tiranës, me një grush shpeti. Edhe po të kishte arrit ai plan, juve do të kishit pas lirinë që keni të drejt me pas. Juve do të kishit pas mundësinë, si që kom premtu shpesh, me bo atë referendumin në cilin mundeni ju vetë me gërku tjetë për republikë, tjetë për vendni. Matëve e vlezën, arsia që nuk heci ai plan i 79-ës, si shumë të planet tjere që janë provu, ka tjo Jugoslavia. Se e dishin shumë mirë që i dita që të lirante Shqipnia, një Shqipni e fort, një Shqipni demokratike, do të përkrahte motrat e vleznet e tyne në tokat etnike në Jugoslavi. Ajo Shqipni do t'i kishte përkrah, edhe naturisht do të kërkante bashkimin e trojave tona, trojave etnike. Patkesisht, në atë kohë, shumë shtete, pas në frykë, që destabilizimi i Jugoslavis të të krijonte katërresën në Ballkan. Mirë pra, sot destabilizimi i Jugoslavis është, Jugoslavia është në luftë civile. Sot, ai problem nuk ekziston. Atëherë, shumë bashkë ato shtete që na kanë luftu në atë kohë, që kanë bërë presione, edhe që na qonë për Evropë deri në Rodezi, e për Rodezis në Afrikë të Jugut, bashkë ato shtete kanë fillu me u zgju e me na dhanë për prahti në këto momente të vështira. Në 1982, Leo Prinsleka, një birë këtu në Afrikë të Jugut, ka që një gëzim shumë i madhë, po edhe ai, i ri që sa e sa është, e dinë se ka një detyrë të madhe ka shi jush, motra e vëzën. Njëftë me historinë tash për tash, ne të vinë në soqmen e në tashmen. Partia demokratike, si partinat tjera që janë formu me përqimin e partisë komuniste, e që banë votimet, këto redhën ka partia komuniste. Partia komuniste e kuptoj shumë mirë që kishte nevoj me i dhënë poplit një farsa i shprese. Ajo shpresa nuk ishte e vërtet e nuk është e vërtet. Ajo është një kërhabi, është me ju kabit edhe një herë, edhe me vazhdu me majtë fuqinë. Kjo qeveria e koalicionit e soqme në Shqipni nuk po ban tjetër, vetë me ju dhanë premtimi të kota, me rena. Motra e vlezën, nuk është mundësia me i arritun një nërshimit në dheon të omë të dashëm. Me njerës që kanë matë e për interes, me projtën kultopën, se që kanë me e grejtën poplën shqiptarë, ka mizeria në cilën gjinët. Unë një vëllip, një bashkim të plot në mes të gjithë elementeve të Shqipni. Cila do që tjetë elementi në Shqipni edhe jashtë, se vetëm me bashkim e me bashkëponim
Monte Arice, Nishipnis, Tashme, Nishipni, Kupopli Shiptar, Montgazoe Prop, Tadreita, Tadreita, Tadira, Ede Montgazoe Prop, Metion Zotrus, y toca vettine, y spina vettine, y trectina vettine. Me greten el canamín shiptare, nuk bohet me peshqeshe, sidomos me peshqeshe ka tiveria Italis, që na ka sundu në 1939. Me greten el canamín shiptare, duhet që punojmë gjithë bashkut, dorë dorë, si motra e vlezën që jemi. Me arritë në asaj, duhet që të ketë një amnisti në Shqipëri, duhet që t'ja falim njëri tjetrit gabimet e fajnat që kanë kalu. Duhet që bashkëpunojmë me njëri tjetrin, se Shqipëria duhet që tjetë vetë sunduse. Nuk mund varet Shqipënia ka bamirësia e botës madhe. Jo, neve Shqiptar duhet që të punojmë, duhet që të krijojmë industrinë që t'japi punë për popullin Shqiptar. Duhet që tokat në venet rurale, në fshatët, ato toka duhet që të kthehen bujkut shqiptar, që t'jetë prona e vetë, jo prona e shtetit. Kur punoni, duhet që punoni për vetën tuaj, edhe me nalësu atë dheun. Se vetëm kur punoni për vetën tuaj e për familjen tuaj, mund të nalësoni edhe kombi. Edhe në rast se nuk i arrisin kësaj, nuk do t'jemi në gjendje me përkrah motët e vleznit tonë që janë jashta kufinve tona sot. Premtime të kota nuk kam pas kur edhe shumë të filu sot me i bo. Nuk di me re me këta punë. Unë kur japë besën, është besa e shqiptarit. Kur japë një premtim, është një premtim. E ka që mund t'ju thonë. Që menimin e Zotit, me bashkëpunimin e plot të gjithë shqiptarët, me pon të rëndë, edhe me një përkrahje të disa shtetëve të huaj, sidomos të Mesdhehut, të shtetëve të Arab, mundemi me i arritur, me e pru Shqipnin e me e bo një shtetë si Svicra, një shtetë demokratike, një shtetë në cilën çdo shqiptar ka nderin me qenë shqiptar, që çdo shqiptar mundet me e qenë krenar edhe i lirë. Për me arritë në kësaj, moto e vlezën, po ju thëmë pra, bashkëpunimi në mes të njëri tjetrit, edhe me tjana miqë, mos lejoni që të nërheje një fuqi e huj, ose një interes e huj, ose një interes fetare, ose një interes ekonomike, me në shkatru edhe një herë, të ashti që ka një shpresë. Nuk jam në mes të jush sot për një arsyrë. Ajo arsyrë, motra e vlezën, ajo arsyrë është që nuk du me pa një gjak derdje e një vla brasje. Jo, nuk është se
llevaría el corazón y me pianistí, o sea yo. Honrarás a tu mujer, no te, doctor. Pues soy mi mujer, no te. Me monsin me un pronto, y me monsin me un imo. Y me un garanto. Referendum en que yo comprendo. Pues tú, que yo verdad. Dat jij in de demonstratie, mega cool, die het republiek, die het met me. Moet je lezen. Kijk dan in weer. Nu kan je niet jij een kluis mee. Ze kiest de as mee aan. De ras zei dat je het niet wilde. Zit heen nu niet door civiele. Pak que si hay onda que es atmashla. Ere mota de vlezne ton, de troja ton, a gira nyashta kufide ton. Tot a vuin consequenzat. Si ere nere, tot vuin consequenzat. E di, se dorini pro ju, o si gyat, e que ni duro shum. Kochia po ju vien, pregatitumi, po ju boi prap ni thirie. O shtris, e futin ata una tosora të Shqipnis. Po ju bëj prap një thirje, ushtar si ushtar. Mos harani se juve jeni prajtësi, i popullë shqiptar. Juve ushtar, jeni shqiptar, jeni popullë shqiptar. Juve duhet, pa tjetër, me u bashku me popullë. E në rast nevoje me rëzu këtë regjim, kështo që mund të bini legitimitetin, legalitetin, shqiptar, edhe atë dit ju premtën, pa asni kondit të të bëhet referendomi, edhe ju, popli shqiptar, ju, popli shqiptar, do të vendosni vetë vetë, republikë ose manet një, po në rasle, lyp një mredni, po ju thamë, ato që ju kanë thamë për para, të punojmë, të bashkëpunojmë, edhe në rasë nevoje, do të luftojmë, zbashkët, krap me krap, si motra e vlezën që jeni. Motra e vlezën shqiptar, për shpejti i shalla, për shpejti, Zoti ma dhasht, qifëmi në një Shqipni të lirë, demokratike, etnike, raft, popullë shqiptar, raft Shqipnia e etnike. Mani kënaqësinë tuaj si shqiptar, mos e shrregulloni vendin, dëgjoni ordnat e autoriteteve që ju kanë dhënë kastërim, edhe mos e harroni atë vend tuaj, se atje të këthemi për shpejti, kur të rëzën këtë regjim, në një Shqipni të lirë etnike. Trojë Shqipnia! Trojë Shqipnia! Trojë Shqipnia! Trojë Shqipnia e lirë etnike! Ali Muhammed, dhe! Duhet që të bashkoheni krejtësisht në këtë moment e në çdo moment në këto kohë që do të na vinë përpara, se kohja është e vështirë. Motra e vlezën, janë të vdekë shqiptarë, janë të vdekë në Shqipni, janë të vdekë edhe Kosovë. Neve nuk kemi vend sot për biseda e për lofi. Sot ka kohje më bashku e me bashkëpunu për një Shqipni të lirë etnike. Rënë bashkimi! Bravo!